para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. I dashur i Loredanës, futbolisti gjerman, I cili luan për Borussia Dortmundin, Karim Adeyemi, sot feston 21 vjetorin e tij. Loredana ka zgjedhur një mënyrë krejt të pazakontë për ta uruar atë. Këngëtarja shqiptare ka postuar në Insta Story një foto ku dysha ka qenë duke pozuar para një pasqyre me gishtat e mesit të ngritur. Në foto, ajo shkruat: "Happy birthday, I love you forever." Futbollisti ka marrë urime të shumta nga të afërmit e tij, ku dhe I ka postuar mbrapsht në Instagram, por padyshim që urimi I Loredanës mbetet më veçanti, edhe pse ai nuk e ka ripostuar në llogarinë e tij. Ju rikujtojmë se lidhja e tyre shkaktoi bujtë të madhe, për shkakun se shumë fansat, sidomos fanatikët e lidhjes së mozik me Loredanën, ishin komplet kundër kësaj.